Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis zhvilloi sot një vizit në Shqipëri. Kjo është vizita e pare një kryeministri në 31 vite në Himar. Ai është përshëndruar tek minoritetet greke në jug të vendit, Himar, Finiq dhe Dropull, dhe i shoqëruar nga kreu i Omonias, Fredi Beleri, ka deklaruar se do të jetë gjithmonë mbështetës i integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, i zgjidhjes së pensioneve në Greqi dhe njëkohësisht edhe mbështetës i himariotëve si minoritar. Për të folur më shumë rreth kësaj vizite, kam të ftuar në studion e RTV Ora pedagogun dhe analistin Ever Bytyçi. Zoti Bytyçi, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Pse erdhi Mitsotakis në jug, sot në Shqipëri? Mitsotakis ishte në samitin e Tiranës të datës 16-or. Në atë rast ai kishte planifikuar që të bënte një vizit në jug të vendit, pikrisht këtë vizit që ai realizoi sot. Vizitat e autoriteteve të Greqisë në zonat minoritare të Shqipërisë janë një traditë e 30 vjeçare, nuk është sotme. Autoritetet greke vin vazhdimisht, kryeministrat, presidentët, ministrat e jashtëm. Shpeshherë ka patur raste që kanë ardhur edhe në një farë mënyre ilegalisht ose larg mediave, për shkak se kanë dashur të mos publikohen fjalimet e tyre nacionaliste dhe agresive ndaj Shqipërisë. Ka një, mendoj unë në rastin konkret dhe në kohët e sotme, ka një loj të dyfisht politike në kuptimin jo thjesht për të manipuluar me minoritetin grek në Shqipëri, por edhe për të gjetur mekanizma që t'i bëhet presion në kryeministit Shqipërisë dhe qeverisë shqiptare, lidhur me ekuilibrin e ti në politikën e jashtme rajonale, për shkak se ekziston një frikë në Athinë, sipas cilës mund të ketë ndonjë bashkëpunim konspiracionist midis kryeministit Rama dhe miku të tij, presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan. Në këtë kuptim, mendoj që Greqia duket pak e shqetësuar, megjithëse unë mendoj që lidhjet e Ramës me Greqin dhe sidomos me kishën ortodoxe të Greqisë janë më të hershme se sa lidhjet e tij me Erdogan, por kjo nuk do të thotë që në Greqi të mos ketë një shqetësim të shtuar lidhur me marrëdhëniet specifike që kryeministri i Shqipërisë mban me presidentin e Turqisë. Natyrisht marrëdhëniet tona midis të dy vendeve, Shqipërisë dhe Greqisë, po ashtu edhe Shqipërisë dhe Turqisë, duhet të jenë marrëdhënie të mira, marrëdhënie normale, por në ekuilibër, pa shkaktuar asnjëherë reagime tek njëra palë ose pala tjetër. Nëse vendet e rajonit kanë konflikt midis tyre, Shqipëria duhet të qëndrojë shumë larg konflikteve midis vendeve të rajonit, sepse çdo një anshmëri në qëndrimet diplomatike dhe politike do t'i shkaktojnë dëm vendit tonë. Në këtë kuptim, politika dhe diplomacia e Zotit Rama, sikur ka rëshqit nga ky parim themelor, që ka patur diplomacia shqiptare që nga viti 1992 e këtej, pavarësisht kush ka qeverisë këtë vend. Prandaj dhe Mitsotakis ishte sot në Shqipëri, shkoj në tre bashkit. A ishte fushata qëllimi i ti një kosisht? Ai sigurisht gjdo kryeministër, ministër dhe parti politike, ai bën fushat elektorale, ai foli edhe në Himar për helenizm dhe ortodoksi, foli me gjuhën që do të adeshironin grekët dhe jo shqiptarët, natyrisht. Sigurisht që është retorik, nuk është aksion politik. Paralajmëroj edhe se do të mbështesë Shqipërinë në rrugën e integrimit evropian, por ama se do të i kërkoj Shqipërisë që të respektoj të drejtat e minoritetit grek në Shqipëri. Natyrisht që Shqipëria ka bërë hapa prapa gjatë periudhës fundit, por edhe më parë, në raport me sjelljen lidhur me minoritetet me Greqinë,
ka në vitet 90 ka ekzistuar një lloj reciprociteti në kuptimin e trajtimit të minoriteteve të qeshqes qame dhe minoritetit grek në Shqipëri. Gradualisht po shuhet kjo lloj reciprociteti dhe sot kam vënë se kryeministri grek e shumë në avantaj, edhe Dendias ishte këto dy ditë këtu. Po, do diskutojmë edhe për të parë. Dhe ministra e punëve të jashtme, zonja Gjaçka, nuk guxoi që të përmendë çështjen çame. A është një dorëzim i qeverisë shqiptare ky? Lidhur me këtë çështje, a mund konsiderohet si një dorëzim i qeverisë shqiptare dhe mbyllje përfundimtare e kësaj çështje? Qeveria shqiptare mendoj që në kushtet e sotme është një qeveri që në pikpamje diplomatike në marrëdhëniet me Europën dhe me vendet e tjera, po edhe në rajon, ka krijuar dizekuilibra, disharmoni në sjelljen e saj dhe këtë disharmoni dhe dizekuilibrat e saj i kërkon t'i fshehë nëpërmjet qëndrimeve ekstreme, kontradiktore, nëpërmjet një amalgame retorikash, sidomos me Bashkimin Evropian, për të dëshmuar se gjoja Shqipëria dhe qeveria shqiptare, kryeministri Shqipërisë janë sovranist në kuptimin e fjales, në kuptimin relativ të fjales sovran. Por fakt është se qeveria shqiptare është dorëzuar për para marveshjes e detit, është dorëzuar për para kërkesës së Greqisë që çështja çame të mos trajtohet dhe artikulohet në marrëdhëniet diplomatike dhe politike midis dy palëve, është dorëzuar në marrëdhëniet me Serbinë nëpërmjet Open Balkan, është dorëzuar në shumë pikpamje dhe është dorëzuar përpara në marrëdhëniet me Turqinë, po ashtu. Pra lëshimet dhe deri sa qeveria shqiptare ka mbërritur të ekstradoj në mënyrë të paligjshme qytetarë të vendeve tjera me urdhër të autoriteteve ose të presidentit turk në rastin konkret, kjo do të thotë që e shkel gjithçka, çdo lloj ligjshmërie, çdo lloj drejte në marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe vendeve tjera. A duhet të jenë shqiptarët të trembur nga aneksimi i jugut? Nuk mendoj që shqiptarët duhet jenë të trembur nga aneksimi jugut, nuk mendoj edhe se Greqia do të tentoj të realizoj një gjë të tillë. Në fund të fundit, Shqipëria e sotme është pasoj e një ekuilibri balkanik, europian dhe më gjërë, dhe ky ekuilibër si në vitin 1913 ekziston edhe sot, dhe kur ka një ekuilibër të tillë balkanik, europian dhe më gjërë, atëhere do të thotë që Shqipëria nuk kërcënohet dhe nuk rrezikohet nga pikpamja e integritetit territorial. Por kjo nuk do të thotë që të mos qeveria shqiptare dhe shqiptare të mos jenë të vëmendshëm, të mos kërkojnë më shumë të avancojnë të drejtat e tyre, zhvillimin e tyre, progresin e tyre, pozicionin e tyre gjeopolitik dhe në çështjet e sigurisë në rajonin tonë. Nuk do të thotë që ne të heshtim para padrejtësive që bëhen e kështu me radhë. Është e rëndësishme që Shqipëria të dëshmojë integritet dhe autoritet shtetëror përballë kujtdo, natyrisht duke ruajtur ekuilibrat, duke ruajtur harmoninë dhe duke mos cënuar paqen, stabilitetin dhe sigurinë në rajon. Një sjellje servile me lëshime, siç është ajo në raportin për të lëshuar për detin ose për të shkuar në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë për çështjen e detit, ku harmonizohen natyrisht qëndrimet e të dy palëve, ky lëshim është i pa precedent, do ta quaja, për shkak se nuk diskuton në 6 miljet e dikurshme që qeveria e mëparshme kishte rënë dakord për të kufizuar detin me Greqinë, por në gjykatën e drejtësisë do të diskutohet për 12 milje dhe jo për 6 milje. 6 miljet janë të sankcionuara. Tashmë megjithëse Partia Socialiste në opozitë me të drejtë nuk gjykoi që s'ka patur të drejtë.
Qoj qeshtin e 6 miljeve në gjukat kushtetuse, e fitoj qeshtin në gjukat kushtetuse, por, ku erdhe në pushtet, jo vetëm lëshoj 6 miljet e më pashme, por, po qonë në gjukatën e drejtsis të gjukot dhe të vlerësot dhe të meret një vendim, jo për atë qëfar i takon Greqis, por për atë qëfar është e Shqipëris. Pra dhe çdo vendim që do të marri gjykata e drejtësis, do të jetë në dëm të Shqipëris. Kjo është e ditur dhe e njohur. Këtë fakt e di edhe Zoti Rama, por lëshimet që a i bën. Dëgjoni, nëse diplomacia dhe politika shqiptare do të anoj në një rast pro diplomacisë dhe politikës e një vend i fshinj, i cili është konflikt me një vend tjetër fshinj, atëhere do të vi momenti që për të vendos një ekuilibër, Shqipëria do të detyrohet të bëjë lëshime vendit tjetër për shkak të krijimit përsëri të një ekuilibri midis në marrëdhënit midis. Atëherë në këtë kontekst, përveç influencës greke kemi dhe influencën turke në Shqipëri, edhe a është Shqipëria e drejtë në marrëdhënit midis këtyre dy vendeve? Pikrisht këtë duhet të them dhe këtë doja të thosha. Shqipëria nuk është drejtë në marrëdhënit midis këtyre dy vendeve. Shqipëria duhet bëjë shumë kujdes kur afrohet me Ankaran ose kur afrohet me Athinën. Nuk do të thotë që në diplomacinë dhe politikën shqiptare duhet të afrohesh me Ankaran dhe të largohesh nga Athina, ose të afrohesh me Athinën dhe të largohesh nga Ankaraja. Duhet të jetë një distancë e baras larguar në kuptimin politik dhe diplomatik të fjales, me qëllim që të ruash marrëdhënien normale me të dy vendet. Thash, të dy këto vende kanë probleme të mëdha deri probleme territoriale njëre me tjetën, Turqia dhe Greqia. Shqipëria duhet të ishte sa më largë krijimit të idesë se është pal e njërës ose pal e tjetërës anë. Në këtë kuptim, Zoti Rama nuk ka mundur të arruaj këtë ekuilibër. Dhe ekuilibri nuk është rritur për shkak të interesave personale, se nëse një udhëheqës, një kryeminist, një president, një lider politik do të vendos në përparësi interesat e vendit, interesat e Shqipërisë, nuk mund të prish ekuilibrat e marrëdhënieve me shtetet cilat tradicionalisht ne kemi qenë në marrëdhënie të mirë. Pavarësisht incidenteve, problemeve që kemi patur me Greqinë për sëri, është rritur një balans edhe në marrëdhënit me Greqinë, edhe në marrëdhënit me Turqinë, edhe në marrëdhënit me Italinë. Kemi parasysh që nëse, sidomos në çështjet detare, probleme ka Greqia me të gjitha vendet e rajonit. Mirë po, një vendim i një anshëm i qeverisë shqiptare me qeverinë greke, i pa konsultuar të azëm me qeverinë italiane, do të krijojë probleme për qeverinë italiane në raport me çështjet që ekzistojnë për detin me qeverinë greke të Italisë me Greqinë. Po kështu do të reflektojnë të problemet që Turqia ka me Greqinë. Po përveç Shqipërinë, sa e dëmshme është për rrugën drejt Bashkimit Evropian? Greqia gjithnjë gjatë gjithë kohës është përpjekur që të kërcënoj Shqipërinë me bllokimin e integrimeve evropiane për t'i kërkuar lëshime në ato politika që ajo ndjek me Shqipërinë, për shembull për detin. Ose ne dim që marrveshja e parë e detit u kushtëzua nga Greqia me miratimin në parlamentin grek të antarësimit të Shqipërisë në NATO. Dhe ky kushtëzim çoi në atë marrveshje që njihet tashmë në rastin e më pashëm të vitit 2008-2009. Në këtë aspekt do të thosha që Greqia shfrytëzon momentet, etapat e integrimit të Shqipërisë, njëherë në NATO, tani në Bashkimin Evropian, që të kërcënoj dhe të blokoj integrimin e vendit për të përfituar lëshime të tjera në raport me minoritetin grek, në raport me detin, në raport me nëse mundet të dalin edhe çështjet të kontestimit të kufive toksore e kështu me radhë, që nuk besoj, por që nëse lëshimet do të shkojnë njëra pas tjetrës, nuk është çudi që të shkohet deri këtu.
ndoshta do të jenë lëshime shumë të vogla ose hiqfare, por problemi është që Greqia nuk do të ndalet deri në momentin e fundit për të përfituar atë çfarë ajo do të mundet të përfitojë, sepse në momentin që Shqipëria antarësohet në Bashkimin Evropian, nuk ka asnjë mundësi, as Greqia dhe asnjë vend antar i Bashkimit Evropian të kushtëzojë Shqipërinë me kërkesa të vazhdueshme, të ndryshme, nacionaliste, siç ndodh me Greqinë dhe Shqipërinë. Edhe një tjetër pyetje, Greqia nuk e njeh Kosovën, megjithatë me ardhjën në pushtet të Mitsotakis në 2019, marrëdhëniet midis të dyja vendeve, pra kanë krijuar një ur komunikimi të dyja vendeve me njëra tjetrën. Pse ka ardhur kjo dhe çfarë mund të sjellë në të ardhmen? Raporti Greqisë me Kosovën është një raport ndryshe nga ai që ka me Shqipërinë. Në Kosovë nuk ka minoritet grek, natyrisht, por është një orë fakti që marrëdhëniet e Serbisë dhe të Greqisë nga pikpamja historike kanë qenë marrëdhënie miqësore të afërta, shumë të afërta, në ndryshim me marrëdhëniet e Shqipërisë dhe Shqiptarëve me Greqinë dhe me Grekët. Dhe këto marrëdhënie, natyrisht, janë ruajtur madje edhe në periudhën e viteve 90, kur regjimi Miloševićit ushtron të dhunë dhe genocid në Kosovë, por fatmirësisht Greqia u solidarizua me vendet antare të NATO-s në mars të vitit 1999 dhe dha voton pro bombardimeve kundër Serbisë. Ishte një akt qytetërimi, do ta quaj edhe një akt civilizimi evropian. Ishte një akt, nuk do të them pro-shqiptar, por pro-paqës dhe kundër genocidit, kundër dhunës në rajonin tonë. Mbas shpallës pavarësisë, Greqia, ashtu si Qipro, Rumania, Spanja dhe Slovakia, ende nuk e kanë njohur Kosovën. Greqia është shumë afër njohjes së Kosovës, se sa ta zëmë Spanja. Spanja vazhdon të jetë refraktare dhe kundështuese e ashpër e njohjes së shtetit Kosovës, madje ka lajme që ajo po përpiqet të kundështojë edhe aplikimin e Kosovës për rrugën e integrimit të saj në Bashkimin Evropian. Dhe ky do të ishte një lajm shumë i keq, sepse dihet tashmë që vendimet merren me konsensus. Por Greqia nuk është bllokuese e integrimit në Bashkimin Evropian të Kosovës. Greqia gjithashtu ka njohur pasaportat dhe dokumentet e shtetasve të Kosovës, çka do të thotë në një farë mënyrë njohje e shtetësisë së Kosovës, dhe përpasoj mendoj që Greqia është afër njohjes së Kosovës. Megjithatë, ajo po vizita Dendias në Prishtinë në fillim të kësaj jave dëshmoi që ka një lloj reaksioni jo pozitiv në kuptimin e respektimit të simboleve, në kuptimin e respektimit të së drejtës Kosovës për të paraqitur si një shtetë sovran në marrëdhëniet me Greqinë, edhe pse Greqia zyrtarisht nuk e nje. Me sa duket, influencat sërbe vazhdojnë të ndikojnë në politikën dhe diplomacinë greke. Por mendoj që Greqia do të jetë shumë afër njohjes në raport me vendet e tjera, njohjes së shtetësisë Kosovës. Unë ju falenderoj shumë për të gjitha opinionet e dhëna në këto studio dhe për pranimin e ftesës në studion e RTV Ora. Faleminderit juve.